Paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi Imam Hyseni dhe shokët e tij, mallkimi i Zotit ndodh mirë zile pasuesit e tij. Ky dos. Histori rrëfenjësi tregojnë se Imam Hyseni me fëmijën e tij qenë të zhuritur dhe plot hidhërim që natën që gdhie Ashri pra dita e 10 e muajit Muharrem. Mbreti Qerbelas nga ushtria armike mori lej për të bërë falje tek i Madhi Zot. Deri në mëngjes, burrat edhe gratë bën lutje aq sa i ka dëgjuar dhe ëngjëlli i madh. Ajo natë habiti botën e tërë, ju dha frikë edhe qielli mbeti i turpëruar. Njerëzia thoshin se ç'është kjo punë kaq e vështirë, kaq e pamëshirshme dhe e padrejtë. Por dhe toka u shqetësua nga ligësia që kërkonin të bënin keqbërësit. Yjet u helmuan dielli me hënën e humbën dritën fare dhe gjithë bota veshi petkunezis për fëmijët e të dashurit e Imam Hysenit. Sikur Hazreti Isa të mbante pëqirin e diellit që të mos dilte, ato ndriçime të dëshmorëve të Qerbelas ju ndalonin shpatat që hiqeshin mbi ta. Qielli kishte mbyllur dyert e magjive që magjistari të mos e shuaj dritën e gjallërisë të dëshmorëve të Qerbelas dhe fati për ata dëshmor mbriti. Roja e mëngjesit me shpejtësi të madhe doli në shesh nga ana e lindjes pra, u zbardh dhe agoi dita. Thuhet se nga qielli erdhi një zë kështu: "O Alilullah, shpëton mua." Nga ky zë, motra e Imam Hysenit Ymi Gylthimi u helmua shumë dhe menjëherë erdhi pranë të vëllait duke e pyetur: "O i dashur vëlla, a e dëgjove atë zë të trembur?" Imami ju përgjigj: "E dëgjova dhe unë, sepse gjyshin ton Hazretin Muhammed e pash në ëndër. Më dha si ariqen që unë do të bie dëshmor dhe më tha se gjithë ndenjësit e botës së sipërme, ëngjëj dhe shpirtra profetësh po presin shpirtin tënd. E sonte do të bësh iftar, pra do të jemi së bashku." Kur po mi thoshte këto fjalë pranë tij, pash një ëngjëll që mbante në dorë një shishe. E pyeta gjyshin për të dhe më tha se këtë ëngjëll e ka dërguar i Madhi Zot që ta mbush shishen me gjakun tënd. Kur ata kriminal do të bëjnë dëshmor, do t'ja shpjerë gjithë shpirtrave të shenjtorëve dhe këtë shërbim e ka si shpërblim. Imi Gylthimi nga ky lajm zuri i çaj, por Imam Hyseni thotë që shkoj e thuaj ju dhe fëmijëve të vinë këtu se afroi koha që të përcillemi. Të gjithë fëmija erdhën pranë imamit dhe ai i përqafoi një nga një dhe duke ju thënë: "O ju të gjorë, në këtë fushë të huaj në mes të keqbërësve si do të bëhet puna juaj dhe ç'përfundim do të marr? Ah, mo ju dhe shkret, ti ku dhe ne na solle në mes të keqbërësve ti mojer na hodhe. O fëmijë të dashur të pastër e të ndjerë vallë, si do të bëhet puna juaj një herë?" Sheri Banuja nga ana tjetër nuk bënte do durim nga të qarët dhe i thoshte: "Ja Imam Hysen, ku do t'i lësh këta djemt jetim dhe kujt po ja dorëzon porosit në këtë udhëtim të përjetshëm që po bëni?" Imi Gylthimi me thonjë çirte faqet e fytyrën duke qarë thirrur: "O dritë derës së lartë Ali Myrtezait." Kur u nisi Imam Aliu për në parajs për të qetësuar mallëngjimin e shpirtit, na la Hasan Mujteban, dhe ai kur u nis për natë jetë mbrojtësin ton të la ty. Por pas te cili vallë do t'jetë kujdestari ynë e me cilin kemi për të qetësuar shpirtin? Ky keqe shkret vdekje është për mua, kush më vret mua se shpirtin se dua. Kjo fatkeqësi është më e madhe ndarja ime nga ty, se që më vrau fare. Duan të na prishin keqbërësit e ndyrë punë e papëlqyer, e madhe mi nxyrë. Botën e nxin dhe e bëjnë sterë rreth e keqbërësve, diellin e bën terë. Dërsa fëmijët ishin në këto vajtime hidhërime, zbardoi dita dhe Imam Hyseni mori abdes. Pasi kreu faljen, erdhi i qëndroi përpara sheshit të luftës. Gjithashtu, thuhet se pa mbaruar faljen mirë dëgjoi zëra nga kundërshtarët që thëristin si të pirë për luftë dhe bëni rotullime me kuaj në përfush. I mallkuari Ymer bin Saadi vetë qëndroi në krye të ushtrisë, më të djathtë vendosi Ymer bin Haxhaxhin. Në anën tjetër, të dashurit dhe besnikët e Imam Hysenit që ishin gati të jepnin shpirtin e të bien dëshmor, kur dëgjuan zërat e daulleve të kundërshtarëve u mbushën plot gëzim dhe u mblodhën përpara tij duke i kërkuar lejë për të dalë në luftë. Por dhe Imam Hyseni nuk u trembas pak, megjithë që ushtarët i kishte të pakët. Vetë vuri taxhin e Hazretit Muhammed në kokë, u vesh me petka të mira dhe hipi sylgjëshemit, kalin e Hazretit Muhammed. Ngjeshi në brez zylfiqarin e Imam Aliut dhe erdhi tek ushtarët e tij të cilët ishin radhitur gati për luftë. Zehir bin Beçlizin e lasi mbrojtës në krahun e djathtë, Habib Muazirin e vendosi në anë e majt, flamurin ja dha Bazaliut dhe vetë me zemër të qëruar priste orën që të binte dëshmor. Atë ditë bota e tërë ranë në hidhërim, qiejt veshën robën e zi, syjet u steruan dhe gjithësia ranë në helm e në rënkime. Ëngjëlli Ridvan zbukuroi parajsën për dëshmorët e Qerbelas dhe hyrijet bashkë me Hazretin Fatime prisnin shpirtrat e dëshmorëve.
Pasi u reshtuan në të dy anët për luftë me qëllim që të ndahet i miri nga i ligu besimtari nga tradhtari, mbreti Qerbelasi Imam Hyseni qëndroi me madhështi përpara ushtrisë armike dhe me urtësi ju tha këtë vjersh: "Unë jam djalë profeti i fisi Muhametit, nga mundi gëzohem mirë i bëj rëmetit. O popull i pamëshirshëm, ky taç që kam vënë në kokë, kjo harka që kam veshur, ky kal që kam hepur dhe kjo shpatë që kam gjeshur, janë të gjitha të gjyshit tim, Hazretit Muhamet Mustafait, dhe unë jam i biri Fatimes. Nuk jam ndonjë gënjeshtar dhe nga udha e drejtë e Zotit dhe profetit nuk dal jashtë. Kur isha në Medinë pranë kopshtit të gjyshit, nuk më lat të qetë. Po kështu edhe në Mekë nuk më lat në punën time, por kaq herë më dërguat letra ku më ftonit dhe më tregonit bindësinë tuaj derisa më sollët në këtë vend e në këto luftra. O ti Ymeri biri Saadit dhe ti Ymeri biri Haxhaxhit, si ti Shith i biri Rebihas, ti Sinan i biri Enesi dhe ti Shimr Zyshemi. Ç'është kjo poshtërsi e ligësi që po kërkoni të bëni? A e dini se dhe ne besnikët e Hazretit Isa kaq dashuri e bindje kanë patur ndaj tij sa që fytyrën e tyre e fërkonin në gjurmët e gomarit të tij? O ju popull i paditur, Perëndia prishi popullin që fut pse thanë se Yzeiri është i biri Perëndis dhe Nasranit i zuri mallkim i Perëndis pse thanë që Isai është biri i Perëndis. Edhe juve do t'ju zër mallkimi, pse sulmoni dhe vrisni fisin e Hazretit Muhamet? Po si kurqimet që keni në trup të bëhen thika, neve do të bëjmë durim. Ju e dini mirë që jam një nga bijtë e dashur të Resulllahut, jo vetëm që s'po më bëni respektin e duhur, por më jepni dhe mundime. Unë nuk kam bërë ndonjë të ligë, mallin tuaj nuk e kam grabitur dhe ndonjë fjalë të ligë nuk ju kam thënë. Po pse ju, duke mos patur as frikën e Zotit, kërkoni të më vrisni me gjithë të dashurit e mi? Përse kërkoni që fëmijët e mi të mbesin jetim ndër këto viset huaja? Unë erdha si mysafir dhe në vend që të më nderoni si të tillë, po shoh që veproni në të kundërtën, prandaj ju lutem të më lini të lirë të shkoj në viset e mia. Të gjithë ata faqezinj, fjalët e tij më huan, por Imam Hyseni për t'ia provuar, u tregoi letrat e tyre që kishte me vete si dokument, me të cilat ftoi që të shkonte në qofe dhe më pas i dogji ato. Ushtarët e mallkuar nuk gjetën fjalë që t'i përgjigjeshin këshillave të imamit dhe ranë në heshtje. Imam Hyseni tek i pa ashtu ju tha: "Lavdi past i madhi Zot që ju la me gojë të mbyllur." Në këtë çast, Shimri i mallkuar filloi të shante me fjalë të ndyrë, por Habib Mizahiri mbylli gojën duke qortuar rënd. Fjalët që ju tha Imam Hyseni nuk i bën ndonjë përshtypje ushtrisë së mallkuar, por vetëm Hyr bin Riahu u dëshpërua dhe me helm filluan të rridhnin lotët nga syt. Priste me padurim çastin që të bashkojë me ushtrinë e imamit. Më në fund, Ymer bin Saadi i mallkuar shkoi përballë imamit dhe i tha: "Fjalët dhe këshillat që fole për neve nuk vlejnë asgjë, por ti duhet i bindesh Jezitit, ose për të dhënë shpirtin bëu gati." Me të thënë këto fjalë rëmbeu shpatën në dorë, doli para ushtrisë së tij, duke ju thënë: "O ju qofelinj, të jeni dëshmuese t'i thoni Ubejdullah Ziyadit se unë jam i pari që po luftoj me Hysenin të birin e Aliut dhe i hoqi me shpatë." Ushtria e mallkuar me të parë Ymer Seadin që i qelloi me shpatë imamin, u vërsulën të gjithë së bashku duke i dhënë plagë në trup. Imam Hyseni në çast u kthye drejt ushtarëve të tij duke u thënë: "Bëuni gati sepse erdhi koha që të derdhim atë pikë gjak." Kjo ngjarje ndodhi në mëngjesin e të premtes, ditën e 10 të hënës së Muharremit, 66 vjet nga koha kur Hazreti Muhamet ndroi banim nga Meka në Medinë, pra të Hijrit. Ushtria e mallkuar e Jezidit thonë se ka qenë 70.000 e disa të tjerë thonë edhe 30.000 vetë, ndërsa ushtria e Imam Hysenit 72 trima, 32 kalorës e të tjerët këmbësor. Këto shifra janë të përmendura në shumë histori, por i shenjtëruar i Mevlana për ngjarjen e Imam Hysenit ka mbajtur shënime të veçanta dhe të sakta. Kur u rreshtuan ushtarët armik në sheshin e luftës, Hyr bin Riahu i thot Ymer Seadit: "Me të vërtet do të luftosh me Imam Hysenin?" Ai u përgjigj: "Do të luftoj, do të derdhen gjakra dhe do të priten koka." Hyri i thot: "Po në ditën e pastaj me Hazretit Muhamet çfarë përgjigje do t'i japësh?" Ai nuk foli asnjë fjalë dhe Hyri, tepër i helmuar me fytyrë të prishur, shkoi pranë ushtarëve të tij. Vllai i tij me sapi i thot: "O Hyr, pse je kaq i helmuar dhe në fytyrë kaq të venitur? Kështu kur nuk të kam parë ndonjëherë." Hyri u përgjigj se: "Unë nga armit nuk kam frikë, por në atë jetë mendoj parajsën dhe skëterën, të drejtën dhe ndëshkimin e Perëndisë." Në këto fjalë sipër u dëgjua një zë qiellor, ku ju shfaq drita e Zotit në shesh dhe tha: "Mua Zoti më largoi nga udha e ligë, më shpuri në udhën e drejtë dhe të vërtetë." Pa vonuar, Hyri hipur mbi kal, u nda nga ushtria e Ymer Seadit dhe u drejtua për në ushtrinë e Imam Hysenit.
sa po arriti atje zbriti nga kali i ra imami ndërkëmbë dhe tha këto vargje: O fytyre ndritur dhe uruar, Zoti më të mira të ka zbukuruar. O kryetari besës, unë isha gabuar, nuk i dija kështu për ata të mallkuar. Po më fal gabimet e më premtotin, mos e shih të udhës, të shkoj në gremin. Në këtë mënyrë i bëri lutje duke kërkuar ndjes që t'i fal gabimin. Imam Hyseni thot se ti ke madhi Zot, portat e faljes kur do herë janë të hapura dhe kush heq dorë nga e liga fiton mirësi dhe lartësimin e shpirtit. I vllai i hyrit me sapi, kur e pa të vëllain që u pranua gabimi, menjëherë u shkëput nga ushtria e mallkuar të shkoi dhe ai tek Imam Hyseni duke i kërkuar falje ndjes e u bashkua me ta. Imami edhe për këtë është gëzuar dhe ka bërë lutje tek Zoti. Atë çast hyri kërkoi lejë nga Imam Hyseni që të dalë në luftë, por ai tha që ti sapo u bashkove me ne dhe mbasi e lodhur, bëj durim e le të dalë dikush tjetër. Hyri i thot: Unë pasi u bashkova me ushtarët tuaj tani jam më i pari armik i tyre. Pra dëshiroj më parë të luftoj unë që të fitoj dashurinë tënde. Kështu pasi bëri lutje, të përsëritura mori lejë dhe doli në sheshin e luftës duke folur këtë vjersh. Tregoi emrin e tij. Jam hyrë riahu që kam dhënë fjalë se ju kam dashur, nuk los asnjë hal. Lavdi qoftë Zotit, zemrën e qërova në shërbimin tuaj, unë u bashkova. Me shpat të gjatë tregoi trimërin armikëve të ndyrë, t'ju rrëfej fuqin. Kur i mallkuari Ymer Seadi pa hyri në sheshin e luftës që ishte bashkuar me partinë e Imam Hysenit, nga frika zuri të dridhe dhe i tha shokut të tij Sevbanit: Shko dhe kandise hyrin që të bëhet me neve, premtoi plaçk pasuri të madhe dhe gënjeje, në qoftë se nuk bindet vrite. Sevbani doli nga ushtria, drejtoi kalin për nga hyri dhe i tha: O hyr, ti që je njeri me mend dhe i kuptuar, si u bëre Kail duke lënë të mirat e kësaj bote dhe u bëre me ta? Hyri u përgjigj: O i poshtër dhe i pabes, madhëri i kësaj bote është e shërbyra në fisin e Hazretit Muhammed. Është faqezia ai që për interes pasurie braktis të mirat e jetës së pasosur. Po të duash bes, nga kjo jetë hiq dorë nëse je musliman. Nëse beson Zotin dhe të dërguarin e tij, hiqni dorë nga këto poshtërsira që bëni. Sevani e pa që hyri nuk dëgjon këshilla, u dëshpërua tepër dhe maj në shpatës u përpoj të angull atij në gjoks, por hyri e ndaloi i theu shpatën më dysh dhe i qelloi disa herë derisa e rrëzoi Savanin kokë poshtë nga kali. Nga trimëria e tij gjithë ushtria brohoriti, thuhet se Savani ka patur 3 vëllezër. Ata me qëllim që të marrin gjakun e tij dolën në shesh të luftës një nga një dhe që të 3 hyri i dërgoi në skëter. Si vrau ata hyri u kthye tek Imam Hyseni dhe i tha: O i biri Hazretit Muhammed, nga mua je i kënaqur? Imam Hyseni tha: Jam tepër i kënaqur, pasi emrin tënd mëma ta ka vënë hyr dhe ti në të dy botët hyr qofsh, do me thënë i gëzuar. Me këtë urat dhe me fjalët gëzimi, hyri doli përsëri në sheshin e luftës me një dëshirë të madhe për të luftuar, por në luftim e sipër një i mallkuar i plagosi kafshën. Hyri me gjithë që mbeti këmsor tregoi trimëri të madhe duke luftuar si një luan. Imam Hyseni duke parë hyrin pa kafsh, menjëherë i dërgoi një kal të mirë e të shpejtë. Ky trim i rall, me të hypur kali të hodh në sul mbi armik i shpërndau tuf duke i dërmuar të mallkuarit. Në këtë çast i vjen një zë qiellor ku me të lavdëruar i thot: Si harik të qoftë hyr, se po të presin hyri dhe gilmanët e parajsës. Hyri nga ky zë që dëgjoi u gëzua tepër dhe u kthye pranë Imam Hysenit duke i thënë: O imam i gjithë muslimanëve, unë po shkoj në shërbim të fisit tënd, më thoni nëse keni ndonjë porosi. Imami nga këto fjalë hydhrua tepër dhe me lot ndërsy i tha se: Dhe neve o hyr pasteje po vim. Hyri u nda nga Imam Hyseni dhe me trimrit pa shoqe u hodh me vrull në mesin e armiqve. Në luftim e sipër ju thye shpata dhe me zemër të nxirë ju vërsul atij që mbante flamurin për t'ia rrëmbyer. I mallkuari i shimër Zylqishemi ju bërtiti ushtarëve të tij: Kaq shumë ushtar jeni dhe s'keni zotësi të vrisni një njeri? Çfarë njerëz të poshtër që jeni? Atëhera jo shumicë ushtarësh e morën në mes hyrin duke rrethuar dhe Kizvan bin Qenane i dha një plag të rënd. Por dhe hyri e plagosi shumë rënd atë duke rënd që të dy nga kuajt. Hyri thiri me zë të lartë: Shpëtom ja Imam Hysen. Imam Hyseni me të dëgjuar zërin e hyrit, hippi në kal dhe u fut në sheshin e luftës, e rrëmbeu nga duart e armiqve hyrin dhe e solli pranë çadrave. Si e zbriti nga kali e mbështeti kokën në gjurin e tij, me dorën e vet i fshinte plurin e fytyrës së përzier me gjak. Hyri nga ky shërbim mori pak gjallëri, hapi sytë e vështroi fytyrën e bukur të imamit që mbante ermisku dhe duke vënë buzën në gas i thot: Ja Imam Hysen, a je i kënaqur nga unë? Imami i përgjigjet dëmshurisht: Unë jam i kënaqur, por dhe Zoti qoftë i kënaqur nga ty. Me këtë si arrit, shpirti i tij fluturoi për në parajs, pas të ndjesë shpëtim për jetë.
Imam Hyseni për hyrjen foli këtë vjersh me lavdërim të veçantë. Ky është hyrë Riahu, ai hyri ndjerë, duroi bajonetat që i binin pa prerë. Kur mori vesh rënien dëshmor të hyrit i vllai i tij me sapi mori lej menjëherë nga imami dhe u fut në shesh të luftës në mes të armiqve. Pasi luftoi burrërisht me ta dhe dërgoi në skëter shumë prej tyre, më në fund edhe ky ka rënë dëshmor nga një dorë mallkuar, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Hyri ka patur një djalë të quajtur Ali, i cili ka qenë shumë trim. Sa po mësoi vrasjen e të atit dhe xhaxhait të tij, bashkë me një shërbetor të quajtur Yrve, gjoja se do t'u jepnin ujë kuajve gjetën rastin u shkëputën nga ushtria jezite dhe erdhën pranë Imam Hysenit. Më pari puthën këmbë dorë duke i kërkuar ndjes, pastaj morën lej për të dalë në sheshin e luftës. Ali bin Hyri hyri në luftë me një trimëri të shquar, dërmoi dhe vrau shumë prej të mallkuarve dhe më në fund edhe ky ka rënë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pasi mori lej Yrveja, shoku i tij doli në luftë dhe i tregoi trimërinë e tij të rrallë duke vrarë disa prej të ligjve, më në fund edhe ai ra vetë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Lartësi kush pëlqen dhe dëshmimësin fitoi bukurinë për mbi njerëzin. Lanë këtë botë pëlqejnë atë jetë fituan të mirat tek Zoti i vërtet. Pasi ran dëshmor Hyr bin Riahu me të vëllain të birin dhe shërbëtorin e tij, Imam Hyseni përsëri doli përballë ushtrisë armike dhe ju mbajti këtë fjalë: O ju popull që thoni se jeni Muhamedan, unë jam nipi i Hazretit Muhammed, jam i Zotit që mbaj këtë shpat, mos pandehni se jeni ushtri shumë dhe kam frikë. Unë kur nuk trembem. E di që këshillat nuk më pranoni, por prapë po ju them se unë këtu kur kam ardhur për luftë, nuk kam ardhur për luftë dhe nuk dëshiroj që të derdhen këto gjakra. Prandaj sa pa marr mirë flak zjarri dhe sa pa u ndezur mirë lufta, mua mos më ndaloni. Më lini të lirë të kthehem prapë në Medinë ose hapeni rrugën të shkojnë në Sham dhe të fjalose me Jezitin. Ata të mallkuar ju përgjigjen: ty nuk të lejojmë të shkosh në asnjë anë dhe shpëtim nga ne nuk ke, sepse po të shkosh në Sham me lajkat që ke, shpëton nga vrasja dhe bëhesh shkaktar të fillojë një tjetër trazir, ndërsa po të kthehesh në Medinë, atje ke njerëzin dhe fisin tënd dhe mund të bësh në një kryengritje duke në hapur telashe mundime të reja. Imam Hyseni përsëri kthehet dhe ju thot: a nuk qënë ka e mundur të lini të lirë ujit e lumit e Ufrat, i cili është falur prej Zotit për të shuaretjen gjithë krijesat? Por ata gjak pirsa përsëri i thanë: me etjen e ujit ushtrisë tënde i rrëzohet fuqia e trupit, po të mos jetë mungesë e ujit është e ditur se trimërisë të fisit Hashimit nuk i bëjmë dot ballë, sikur të bëhen dhe ferat e Shamit dhe të qofes njerëz, prap se prap nuk kanë fuqi që t'ju ndalojnë për në luftë. Imam Hyseni, duke parë që ata të mallkuar nuk binden në fjalë dhe pa që nuk pranojnë me ta, ju tha: me që e keni vendosur për luftë, atëherë luftën ta bëjmë me rregull dhe në sheshin e luftës të dalim një nga një në mënyrë që të merret vesh cili e ka trimërinë. Këtë kondit ushtria e mallkuar e pranoi. Sa po nisi betejë nga armiq doli Sami, një nga trimat e Shamit, dhe i kërkoi imamit luftëtar për në sheshin e luftës. Përballë tij doli Zehir bin Hisani me një madhëri e trimëri të madhe hipur në një kalë të shpejtë si Rufeja, që vetëtin e ju bëri disa lodra armiqve dhe atyre ju hyri një dritërim nga frika si gjethet kur bien prej pemës. Pasi bëri lutjet, ju tha: unë jam Zehiri i biri Hisani, të osoj poshtë dhe keqbërës. Faqeziu Sam, kur e pa atë trim të fortë, filloi ta këshilloi duke i thënë: o trim i fortë dhe i ndjerë, ç'është kjo punë që bën? Braktisë malle, pasuri dhe hyrjen ata ushtar që janë fare të pakët të pazotet e të shkatëruar? Më vjen shumë keq që flakët e i të mira tek sa jetë dhe u bëre me ta. Zehiri u përgjigj: o i poshtër e i pabes, unë nuk bie pas pasurisë së kësaj bote që është për një copë herë. Unë kam pëlqyer atë botë dhe të mirat e Zotit që janë të përjetshme. I mallkuari Sam deshi t'i zgjas fjalët, por Zehiri nuk priti më dhe me një të hequr shpatë e dërgoi në skëter. Kërkoi një luftëtar tjetër që të dalë në shesh të luftës, por irakasit dhe shamasit nga Afrika nuk guxuan t'i dilnin përpara atij trimi. Ymer bin Saadi, duke parë që asnjë nuk po dilte të luftonte, i shikoi ushtarët vëngër dhe ju foli me zemërim: ç'është kjo pazotësie juaja që nuk dilni asnjë në shesh? Atëherë nga paria e arabëve Nasri i biri Qeabit, që ishte një trim sa për 1000 trima, doli përpara duke thirrur: cili është burr të më dalë mua? Pastaj thot Zehirit më të këshilluar: ti je i vetmi nga të gjithë trimat, po hiq dorë nga mendja e lig, largoj natin dhe eja bashkohu me ne që të arrish të mirat nga Ubejdullah Ziadi, ti je i pari mbi të gjithë. Zehiri i kthehet me këto fjalë: unë i kam gjetur të mira dhe ato fletët e pembe që kanë dalë nga ferat e Jezitit, mua më duken të zeza dhe pembën fort të hidhura.
Nasri i biri Qeabit mundohej që ta mbante me fjalë dhe pastaj me dhelpërit i merrte jetën, mirë po, Zehiri e kuptoi dhe nuk vonoi. Me një të rënd të shpatës i dërgoi shpirtin në skëter. Pasti i doli vllai, që quhej Salik Qeab, por edhe ky pa vonuar u vra nga dorë e Zehirit. Kështu dhe shumë trima prej tyre që i dolën përpara i vrau dhe tjetër më nuk guxoi të dilte në sheshin e luftës. Zehiri duke parë që nuk i dilte me njëri përballë me shpatën e tij të mprehtë, u vërsul mbi ushtarët këmbësor të cilët i shpërdau dhe prap u kthye në vendin e betejës duke kërkuar luftëtar. Ymer Saadi i thot Haxheril Ahxherit: "Ti je një trim tepër i fortë nga ata të Shamit dhe ti je i rrallë, përveç teje këtij luftëtari askush nuk mund t'i bëj ballë." Haxheril Ahxheri i përgjigjet: "Ky është një trim që të djeg si zjarri, këtë nuk e ndalon asgjë, por jam i mendimit se vetëm me dhelpërim mund t'i arrijmë qëllimit. Dhe plani është ky: 300 ushtar të fshihen në prit. Unë, kur të dalë të luftoj me të, do të marrë udhën në drejtim të ushtarëve të fshehur në prit dhe ai do të rendi pas meje. Kur të jetë afër pritës, ushtarët të dalin nga maskimi dhe ta sulmojnë të gjithë bashkarisht. Vetëm në këtë mënyrë mund t'i arrijmë qëllimit." Ymer Saadi nga këto fjalë u kënaq tepër dhe fsheu 300 ushtarët sipas planit. Haxheril Ahxheri doli në sheshin e luftës dhe filloi ta fjalos me fjalë të buta Zehirin duke i thënë: "O i pëlqyeri të gjithë arabëve dhe i fisi i lartë, unë nuk kam dëshirë për luftë, por desha të them disa këshilla. Më vjen shumë keq për ty që je njëri me famë dhe shumë i Zoti, që bëhesh kaq i dobët. Imam Hyseni para Jezitit është kurdoherë i mundur. Jeziti gjithë këtë botë e ka në dorë, e ty ta do puna të vish me ne dhe të bëhesh shumë i lartë. Pra hiq dorë nga ai që të fitosh shumë të mira." Zehiri i thot: "Madhëria dhe lartësia është dashuria për fisin e Hazretit Muhammed, por ju jeni me të vërtet të poshtër që lakmoni në interesat e kësaj bote dhe i bini pas Jezitit. Madhëri kur nuk bëhet në jetë fisi Muhamedit është i vërtet." Zehiri sa kaq u vërsul t'i bjerë me shpat, por ai iku dhe trimi i ra pas deri në vendin ku ishin fshehur ushtarët. Ata menjëherë dolën nga prita dhe e morën atë në mes. Armët mbi të bini si shiu, por Zehiri nuk u trëmbas pak kur ju sulën gjithë ata ushtarë. Me gëzim që do të bjerë dëshmor, luftoi deri sa i mbyti në gjak si vala në det. Më në fund i msyu një fuqi e madhe dhe i mallkuari Shit bin Rebiu, sa po gjeti rastin i dha një plag të rënd. Zehiri me një të rënë e ndau më dysh atë. Përveç atij vrau dhe 50 të tjerë, por nga plagët e shumta që mori dhe nga gjaku që i rrithe si krua, ra tepër nga fuqia e trupit. Imam Hyseni i dërgoi 10 veta për ndihmë, të cilët menjëherë rrëmbyen nga thonjtë e gjakpirzve dhe e sollën pranë çadrave. Kur e pan trupin e tij, kishte 90 plagë dhe gjaku i çdo plagë shkonte si rëkelumi. Secila plagë thoshte: "Ky fitoi të mirat e Zotit për jetë dhe fitoi lartësinë duke rënë dëshmor." Imam Hyseni e zbriti Zehirin nga kafsha dhe kokën ja vuri në gjurin e tij. Zehirit atë çast i hapi sytë dhe vështroi bukurinë e fytyrës së imamit, ju qetësua pak shpirti e foli këtë vjersh: "Në udhë të dashurisë unë dash jetë, kam fituar ndere tek Zoti i vërtet." Imam Hyseni i tha: "O shpend që po fluturon për në parajs, fol edhe një herë." Me zërin e venitur ju përgjigj: "Për mua është bërë gati një gotë sherbet, bëj durim, sa ta pi dhe pastaj të flas." Atëherë Imam Hyseni ju tha shokëve se ky sherbet i ka zbritur nga parajsa Zehirit. Në këto fjalë si për shpirti i tij fluturoi në parajs, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pasi ra dëshmor Zehiri Sani, komandantët e ushtrisë së Jezitit kontrolluan për ushtarët e humbur në luftë, gjetën 200 të vrarë dhe 2 herë më tepër të plagosur nga dora e këtij trimi. Për këtë arsye vendosën që pas kësaj, në fushën e luftës të mos dalin më një nga një, se do të turpëroheshin dhe nuk do të kishin kurajo për të luftuar. Vërtet se ushtarët e Imam Hysenit ishin të pak përpara tyre, por ishin të fortë të vërtet sepse kishin hequr dorë nga marrëdhëniet e kësaj bote dhe kishin veshur petkun e dëshmimësisë. Nga tremëria që kishin ushtarët armiq që kapi një frikë dhe tronditje kaq e madhe sa që filluan të dridhen e nuk guxonin të dilnin në luftë. Ibn Saadi, kur i pa ushtarët të thyer e të dërmuar, u tremb dhe tha: "Çuditem që si nuk mbeti një luftëtar i fortë për të dalë në sheshin e luftës." Atëherë dy shërbëtorët më të zotë të Ubejdullah Ziyadit, Salimi dhe Jesari dolën në shesh të luftës. Nga ana e Imam Hysenit u përgatitën Berieri dhe Habib Muzahiri, të cilët kërkuan lej por nuk ju dha. Për të vrarë ata dy të mallkuar dërgoi Abdullah Ymer Kalbin. Ky trim i rrallë dhe këmbësor me famë doli në fush duke thënë këtë vjersh: "Në sheshin e luftës këmbësor kam dalë, kush lufton me mua, cili është ai vallë? Në besën e fortë unë kam qëndruar, cili armik vallë erdhi për të luftuar?"
I mallkuari Jesar hoqi shpat mbi të, por Abdullahu e ndaloi dhe e qelloi një herë duke e rrëzuar nga kafsha. Sa po do ta vriste I mallkuari Salim ju tur nga pas, por ai trimi fort nuk u mendua dy herë. Më parë Jesarin e pastaj Salimin I dërgoi që të dy në skëter. Pas tyre sulmoi një shumicë ushtarësh, e si vrau shumë prej tyre edhe vetra dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas Abdullahu në fushën e luftës u nis Berieri I Biri Hisanit, I cili ka vrarë shumë prej ushtarëve armiq. Në çdo anë që rrotulloi I dërmonte armiqt I bënte copaj sa ata nuk kishin më fuqi për luftë. Më në fund Jezdi I biri I Mykateles, me qëllim që ta vrasi doli përpara duke thirrur: "Ti o Berieri je I gënjur tepër, që I ke rënë pas Imam Hysenit." Berieri ju përgjigj: "Ty o keqbërës I poshtër, imam I kësaj kohe është Hyseni I biri Aliut, që ju po luftoni sikur të ishte një barbar. Unë, lavdi të madhit Zot, besoj Hazretin Muhammed. Ne të bëjmë nga një lutje tek Perëndia që kush të jetë I gënjur në bindjen e tij qoftë I humbur në këtë duel." Dhe I biri Mykateles e pranoi këtë kusht, që të dy ngritën duart lart duke bërë lutje kështu: "O Zot, të drejtin e bëj fitus dhe të ligun humbës." Pas kësaj hoqi shpat Jezdi, por Berierit nuk I bëri dëm dhe kur e qelloi Berieri atë duke ju lutur Zotit e rrëzoi poshtë të ngordhur. Më në fund edhe atë duke ju lutur Zotit e rrëzoi. Më pas Berieri ra dëshmor nga një plagë e rëndë që mori nga një mallkuar I quajtur Bahteri. Shpirti I tij fluturoi për në parajs, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Në librin Hyri Lejme tregohet se Abdullah bin Xhaberi I ka thënë Bahteriut me zemërim: "O faqezi, ti sot ke bërë dëshmor një njeri shumë të drejtë dhe të mirë që nuk kishte shok në jetë, dhe ai kriminal u pendua shumë që bëri atë krim. Në çast u prish nga mendja, doli nga ushtria jezite dhe duke ikur si aratisur ngordhi rrugëve. Vehebi I biri Qelepit, një djalë fort I bukur me shtatë të drejtë dhe mesatar, një filiz I njom dhe I martuar rishtas me një grua të bukur, kish dhe një nën me emrin Kamerie. Kjo grua me zemër të pastër dhe të mirë, nuk duke parë së largu që nga ushtria e imamit kishin rënë shumë dëshmor, me lot në sy e porositi të birin duke I thënë kështu: "Erdhi koha të fitosh djalë këtë herë, ja arrin qëllimit dhe fiton nder. Sot në fushën e Qerbelas është koha për të dhënë shpirtin që të fitosh të mirat e përhershme të Zotit. Edhe ti, dashur djalë, shko në dëshiron bekimin dhe uratën time, jepe shpirtin e bëju therror për nder të atij imami për të fituar atë lartësi tek Zoti." Vehebi I thot Somës që unë ti pranova të gjitha sa më thua, po më jep leje të përcille me gruan time, sepse ajo pasi të vdesun do të betet shumë e mirë. E Oma I thot: "O I dashur djalë, gratë nga shija e dëshmimësisë janë të paditura dhe kam frikë se të ndalon e të largon nga udha I drejtë që nisur, kështu që të lë dhe pa fituar të mirat e Zotit." Vehebi I thot Somës që unë kam një dashuri të tillë për Imam Hysenin, sa që nuk më duket asgjë kjo botë, as gruaja dhe as shpirti. Pasi mori lejen e Somës, u përcuall me nusën e tij Mehribanun për herë të fundit dhe doli në sheshin e luftës duke folur kështu: "Imam Hyseni mbreti I Qerbelas, porsive të tima I jep dritë dynjas." Vehebit nuk ju trem syri as pak. Përballë asaj mizerie ushtarësh të mallkuar, filloi luftën dhe si shqipo një vërsul mbi ta duke I dërmuar dhe vrarë. Si vazhdoi një copë herë kështu, u kthye tek e Oma përsëri dhe I tha: "A je kënaqur o mama ime?" Dhe ajo I thot: "Jam tepër e kënaqur, por dhe Zoti qoftë I kënaqur me ty djalë im I dashur, që arrite gradën e dëshmimësisë." Vehebi nga plagët e mëdha që kishte marrë, kishte arritur në momentet e fundit të jetës së tij, por megjithatë doli përsëri në shesh të luftës. Ndërkaq, Mykqem bin Tafili, një nga më të ligjtë armiq që ishte me emër, I doli para dhe I hoqi një shpat, por nuk I bëri dot gjë. Vehebi me atë pak fuqi që kishte mbetur këtë të mallkuar e rrëzoi nga kali të ngordhur për dhe. Pasi e vrau këtë, ju vërsulën një turm ushtarësh armiq dhe e morën në mes duke bërë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Këtij trimi, ata ushtarë të mallkuar ja pren kokën dhe ja hodhën, por Imam Hyseni me njëherë hyrin në mes të armiqve, rrëmbeu kokën dhe e solli përpara Sëmës dhe nusës së tij. Ato e pushtuan me ngashërim dhe duke qarë ja lanin gjakun me lotët e syve. Më në fund, bën durim dhe treguan kënaqësinë e tyre për këtë lartësi që fitoi. Pas Vehebit në luftë hyri Imer bin Haliti dhe ky luftoi me trimëri, vrau shumë prej armiqve duke rënë edhe vetë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas ti doli Haliti I biri Imerit me qëllim që të marrë gjakun e të atit, hyri në sheshin e luftës. Pas I tregoi shumë trimëri, vrau shumë prej tyre duke rënë edhe vetë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas Haliti doli Saad bin Handale, hypur në kal dhe me shpatën e mprektë u lëshua mbi armiq si tri mirallë që ishte.
pasi vrau e shkatroi shumë prej tyre ra dhe vetë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas ti, doli për në sheshin e luftës Ymeri i biri Abdullah Rehmiut, luftoi si një luan i vërtet duke vrarë shumë prej atyre kriminelve, më në fund ra dhe vetë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pastaj njëri pas tjetri dolën për luftim Bekas bin Maliki, Shehri bin Ubejde, të cilët ashtu si shokët e tyre luftuan trimërisht duke vrarë duke i futur tmerin armiqve. Më në fund kanë rënë dëshmorë edhe këta, pa që ndjesë shpëtim për jetë. Radha pas tyre i erdhi Muslim Azerbajxhanit, i cili me lejen e imamit doli në sheshin e luftës, me shpatën e mprekt vrau e dërmoi shumë prej tyre, por nga plagët e shumta që mori ranga kafsha. Imam Hyseni bashkë me Habib Mizahiri i vajtën në ndihmë dhe e morën nga duart e armiqve, duke e sjell pranë çadrave dhe me pak shenja jete që i kishin ngelur. Imam Hyseni kokën e gjakosur të Muslimit e vendosi në gjurin e tij dhe i tha: "O Muslim, gjithë parajsës jepi të fala, por dhe neve pastaj do të vim." Muslimi hapi sytë, vështroi fytyrën e bukur të imamit dhe me buzë në gas foli këtë vjersh: "Në orën që jap shpirtin Zotit të vërtet, për ata të dashur therror jam për jetë." Habib Mizahiri i thot: "O Muslim, unë prej teje do të kërkoja të lije në një porosi." Muslimi me 20 ngadalt nga pafuqia i thot: "Për Imam Hysenin e bëni shpirtin therror dhe atë shërbim që bëni për të ta vlerësoni si lumturinë më të madhe në botë." Duke thënë këto fjalë, shpirti i tij fluturoi në parajs, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pastaj në sheshin e luftës doli djali i tij që të marrë gjakun e Tiatit dhe si vrau shumë armiq era dëshmorë dhe vet nga një i mallkuar, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pastaj Halili i biri Refaiut mori lejë dhe hyri në luftë, pasi vrau 70 të ca ushtar armiq, më në fund i mësyn një shumicë të mallkuarish dhe e bën dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas këtij mori lejë Abdurrahman bin Abdullahu dhe hyri në sheshin e luftës, vrau 28 nga më të fortit armiq, por nga plagët e rënda që mori rridhnin gjakrat lum. Ushtarët kundërshtar nga Afrika një nga një zonë të largoheshin sepse nuk kishin më fuqi të luftonin sipas rregullit të luftës. Si përfundim ju vërsulën një grup i madh ushtarësh në pjesën më të madhe të cilëve e vrau, por më në fund dhe vetëra dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pastaj, pasi morën lejën e imamit, dolën në fushën e luftës një nga një me radhë Yahya i biri Muslim Mazeniut, Abdurrahman bin Urve, Malik bin Enesi dhe Ymer bin Mytau, të cilët kanë luftuar me trimëri të pashoq, duke vrarë shumë nga ushtarët armiq me emër të dëgjuar për luftë. Pasi e kryen detyrën e tyre të dëshmimësisë, kanë rënë dhe vetë dëshmor në këtë luftë të mundimshme, pa që ndjesë shpëtim për jetë. Në të gjitha anët shërbëtorët e parajsës po e zbukuronin atë me çdo lloj xhevairi dhe sedefi për dëshmorët e Kerbelas. Nga ana tjetër, kryetari i Skëterës ju dha urdhër t'ju vënë zjarr të fortë kazanëve me katran që valojnë brenda në Skëterë. Po ashtu, urdhëroi dhe një nga zebanit që të përgatis gjarprin dhe akrepët për ata të mallkuar jezit të Shamit dhe të Qofes, të cilët luftuan kundër Imam Hysenit. Zebanit duke i marrë nga fusha e Kerbelas me fytyra të zeza, i shpinin në Skëterë të gjithë armiqtë e mallkuar. Ymer bin Saadi duke parë se përfundimi i luftës sa vinte dhe ishte në dëm të ushtrisë së Jezitit, dha urdhër që të bënin një sulm të përgjithshëm dhe këta të mallkuar e bën. Ushtarët e Imam Hysenit me dëshirën e zjarrt që të shijonin shërbetin e dëshmimësisë, nuk u trembën as pak nga ky sulm. Thuhet se deti Kerbelas ishte duke bërval kur në atë çast, nga ana e djathtë e luftës menjëherë doli në shesh një njeri me trup të madh dhe me një pamje të frikshme. Me kalin e tij ai bëri disa rrotullime, pastaj qëndroi kundrejt ushtrisë së Jezitit dhe ju tha me një zë të lartë: "Unë jam Hashimi, i biri Atabeve Kasit, o ju race lig dhe e pabest. Ç'të keqe ju kanë bërë këta fëmijë të Hazretit Muhammed që po i mundoni kaq shumë? Keni braktisur udhën e drejtë të Zotit dhe të profetit dhe i keni rënë pas Jezitit." Ymer Saadi kur e pa kushëririn e tij në sheshin e luftës, u helmua tepër sepse ja njihte mirë trimërinë. Për t'i dërguar këtij një trim të fortë, kërkoi dikën nga ushtria e tij, pikërisht Seman bin Mykatilin, qeveritarin e Halepit, i cili atë ditë kishte ardhur në Kerbela në krye të 1000 ushtarëve në ndihmë të ushtrisë jezite. Ky doli në fushë ndenjë përkundrejt Hashimit dhe filloi ta këshilloi duke i thënë: "O kryetari i arabëve, kushëriri yt është komandanti i ushtrisë së Shamit dhe Qofes. Nuk është e drejtë që në nderin atij dhe të ndihmosh atyre që janë të prishur e të humbur." Hashimi kthehet këtij, o faqezi dhe i poshtër. Mirësitë e asaj jete janë të papëlqyera nga ato të kësaj bote.
Me të vërtet i drejti është i humbur për një coper këtu, por në jetën e amshuar fiton përjetësinë e lumturive. Faqezi Useman, duke parë që Hashimi nga këshillat nuk dëgjon, me njëherë qëlloi me shpat, por Hashimi andaloi dhe ju kundërvu me shpejtësi. Me një të goditur të shpatës e rëzoi për dhe të ngordhur. I vllai Semanit Numani, për të marrë gjakun e sulmoi me ata 1000 ushtar që kishte me vete dhe kësisoi Hashimin, e morën në mes. Imam Hyseni, kur pa rrezikun që i kanosej Hashimit, me të shpejt i dërgon si ndihmës vëllain e tij Fadlin, të birin e Ali Myrtezait, me 9 të trima të zgjedhur. Ymer Seadi, kur i pa këta që po vinin në ndihmë, ju dërgon 2000 ushtar për t'i ndaluar. Ata trima të fortë ndezën një luftë të rept me ata 2000 ushtar armiq, duke vrarë shumë prej tyre. Nga ana tjetër, nxehtësia e etjes i jepte valë dhe u diqell nga tymi u bë në ngjyrë të hirë. Në atë luftë Fadli i biri Imam Aliut, ashtu si i ati tij, një herë një kohë, me atë shpat të mbret në çdo radhë që sulej nga një tufë prej të ligjve briste. Por ata 2000 vetë si shiu i derdhin harqet dhe shigjetat mbi të. Më në fund i plagosën kafshën dhe mbeti këmbësor, por edhe ashtu ka luftuar derisa ra dëshmorët e vet, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Ushtarët e mallkuar të Jezidit, pas i bën dëshmor ata të 10 vet, i vajtën në ndihmë Numan Mykatilit, duke ju sulur të mjerit Hashim. Ky duke luftuar me ta për një herë, zgjeti rastin i ra Numan Mykatilit dhe e vrau duke rrëzuar dhe flamurin për dhe. Më në fund nga plagët e shumta që morin në luftime sipër, si dhe nga nxehtësi e madhe prej jetjes, u dobësua tepër nga fuqia e trupit. Një i mallkuar duke parë në këtë gjendje goditi dhe e bëri dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas i ran dëshmor mjaft trimat e Imam Hysenit, doli në shesh Habib Muzahiri. Ky ka qenë një plak i thinjur, me vetia të mira dhe shumë i drejtë. Më të shumtën e kohës e shkonte duke mbajtur Hazretin Muhammed në gojë dhe Imam Aliun. Kishte bërë zakon që këndonte Kur'anin nga kreu deri në fund. Imam Hyseni i tha: "O i dashur Habib, ti je një plak i dashur i Hazretit Muhammed, je i dobët dhe nuk e fuqi për luftë." Ai u përgjigj: "O dritë e syve të Fatime Zehras, unë jetova kaq shumë dhe është mirë për mua që ja arrita kësaj dite. Një fat të tillë nuk e gjej kur dhe nuk shoh të udhës që ta vonoj këtë punë." Më në fund mori lej dhe u fut në shesh të luftës duke folur këtë vjersh: "Unë jam Habibi, miku i Muhamedit dhe derës e lartë Ali Hajderit. Për Imam Hyseni shpirtin po leun, s'ka më mirë për mua ta bëj këtë punë." Plaku me atë gëzim që të bjerë dëshmor mori fuqi, me gjithë që ishte tepër delikat, dhe u nis me një shpejtësi për në sheshin e luftës. Duke rrotulluar kalin në të gjitha anë, tuf i qëronte ferat e gjëmba duke i shkuar në shpat ata të mallkuar armiq. Si dërgoi shumë prej tyre në skëterë, në luftime sipër u godit nga një mallkuar prej fisit të Beni Temimit dhe u rrëzua për tokë. Në atë çast plaku thiri me zë të fortë: "Shpëtom ja Imam Hysen." Imami me ta dëgjuar u helmua tepër dhe vajti i rëmbeu prej armiqve. Nga kjo plaku mori pak gjallëri dhe ndërsa po jepte shpirt foli këtë vjersh: "Lavdi qoftë Zotit që pash lulëzime fitova të mira nga gjallëria ime, lartësi fitova nga jeta e gjatë, pa takuar mikun shpirti nuk e dash." Duke i dhënë Imam Hysenit si arritjen e parajsës, shpirti i tij fluturoi në qiell, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas ngjarjes së Qerbelas, një nga një ata të mallkuar që e kishte prerë kokën Habibit, e kishte varur në qafën e kalit dhe kur po kthehej nga lufta, hyri brenda në Mekë duke u tallur me atë kokë. Rastësisht takoi djalin e Habibit, i cili e pyeti se kujt është kjo kokë. Ai me të tallur i thot: "Kjo kokë është e Habib Muzahirit." Kur djali e mësoi se ishte kokë e të atit, i hoqi një herë me shpat me sa fuqi që kishte dhe plasi ngordhur për dhe. Kokën e tatit e mbuloi në një varr dhe sot ai vend për kujtim quhet Varri i kokës së Habibit. Pastaj mori leje Hamza bin Hyrieri, një njeri tepër besimtar dhe në sheshin e luftës hyri si këmbësor. Filloi luftën duke vrarë shumë prej armiqve, por më pas një sulmi që i bën ata në grup, e vu në mes dhe e bën dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas Hamzait me lejen dhe bekimin e Imam Hysenit dolën me radhë në sheshin e luftës Zeid bin Muhajir Zeifiu, Enes bin Mykatili, Sharib bin Myti Kabazi, Yusuf bin Harizi, Malik bin Atabe. Dhe këto trema luftuan me guxim të pashembull, duke i futur tmerin në ushtrisë jezite, që të gjithë këta më në fund kanë rënë dëshmor prej atyre të mallkuarve, pa që ndjesë shpëtim për jetë. Pastaj mori lej Xheifiu, i cili ishte dhe muezini i ushtarëve të Imam Hysenit. Me tekbir në gojë, ky hyrin me madhështi në sheshin e luftës. Në çdo sulm që bënte armiqi dërmonte keqazi dhe ka vrarë shumë prej tyre derisa ra dhe vetë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë.
Pas këtyre, Faris Gulami, për të marrë lej, duke ju lutur Imam Hysenit i tha: "Dhe unë mbrëmje mëngjes kam shërbyer me dëshirë, jam një djali pa martuar dhe në mosh s'kam arer." Në çastin që kërkonte lej nga imami, tha: "Unë jam Imam Hysen, dëshiroj lej sepse të gjithë po vriten e po fitojnë të mirat e shpirtit për jetë. Edhe unë po atë lartësi dëshiroj." Imam Hyseni ju përgjegj: "Ti prej meje mos kërko lej se je i lidhur tek Zenel Abedini dhe prej atij kërkoje lejen." Në atë kohë Zenel Abedini ndodhe i sëmur e Farisi i shërbente. Kur i kërkoi lejen, ai i tha: "Pasi ti dëshiron që shpirtin ta bësh fli në udhën e drejtë të Hazretit Muhammed, vlerësohesh i gëzueshëm nga ana e të Madhit Zot, prandaj nga unë je i lirë dhe fillimin e luftës e lë në dorën tuaj." Farisi atëherë me një gëzim dhe trimëri të madhe hyri në shesht e luftës dhe kur qëndroi karshi armiqve foli këtë vjersh: "Unë jam Farisi që rëmbeva shpat, me këtë shpat armiqve unë u jap datë. Unë jam këmbësor i derës së lartë, mjafton për mua kjo punë art. Me vete kam unë si shok madhërin për Imam Hysenin se dua gjallërin. Heri hiqte shpat mbi armiqt e mallkuar e hersule mbi ta si rufeja, heri shponte dhe vriste me bajonet. Më në fund, kur do t'jepte shpirtin, dëgjoi një zë qiellor që i thoshte kështu: "E me radhë shpirti ti fluturoi pastaj në parajs, pas të ndjesë shpëtim për jetë." Pastaj, duke marrë lej, Handale bin Saad doli në shesht e luftës duke vrarë e dërmuar shumë armiq. Më në fund ka rënë dëshmorë dhe vetë, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas këtij mori lej Sejid bin Abdullahu, i cili ka qenë nga fisi i Hazretit Muhammed, si luftoi e vrau shumë armiq. Në çastin që arriti në kohën e fundit të jetës, i erdhi një zë qiellor duke kënduar këtë jajet: "Që lyn Nela Aleja Fan, pas të ndjesë shpëtim për jetë." Radha i erdhi Gjevabe bin Harizit, i cili si mori lej doli në sheshin e luftës. Në luftim e sipër, pas i vrau disa prej armiqve, dorëzoi shpirtin në lulishten hyjnore, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas dëshmimësisë së tyre, morën lej Muhammed bin Mikdati dhe Abdullah bin Dejani, të cilët me një sulm me burëri të shquar u vërsulën drejt ushtarëve armiq. Pas i dërguan shumë prej tyre në skëter, mbetën të rrethuar pas një mësyme të përgjithshme që ju bën ata të mallkuar. Imam Hyseni, që i vështronte nga larg, ju dërgoi për ndim Saad Gulamin, një nga shërbëtorët e Imam Aliut, Kis bin Rebiun, Shid bin Syvejdin, Ymer bin Ferdin, Muslimin dhe Hamidin. Të gjithë këta trima besnik pas një luftimi të rep dhe si vran shumë nga armiqt, një nga një ran dëshmor, pa që ndjese shpëtim për jetë. Deri këtu, nga të dashurit e fisi Imam Hysenit, 53 vetë ran dëshmor. Përveç Imam Hysenit e Zenel Abedinit, kishin mbetur dhe 19 veta që prisnin pa durim çastin kur do të bien dëshmor. Dielli sa kaq, duke u lartësuar më shumë, lëshonte të nxehtën e tij. Imam Hyseni mendonte mizorin dhe gërsinë e armiqve, sepse e shumë të njerëzve ju vran dhe fundin se si do të ngjiste, ai e dinte. Kur i vështronte ai të helmuar ato që kishin ngelur, i dilnin rënkime nga zemra dhe lotët, nga syt i rridhnin shurk. Duke qenë në këtë dhimbje, foli këtë vjersh: "I ligu fitues dhe i miri poshtë, ata kokën lartë dhe i miri poshtë. Përse gënjeshtari nga i drejti lartë, yjet e mirë s'nderojnë, të ligjt të qartë. Dhe përse i miri të jetë i zjartë në shtëpi të ngushtë me një shpirt të vrarë, i ligu i lartë dhe i gëzuar, neve në keqbërje të prishur të dërmuar. Pse të ketë Jeziti një shumicë frym, Hysenin e dogjën një pikë ujë papir." Imam Hyseni, sido që i kujtonte këto hidhërime, prap në zemër kish vendosur durim dhe gjithnjë nga Zoti kërkonte kënaqësinë. Kështu i jepte kurajë shpirti dhe ndriçonte madhëritë e lartësirat që do ta gjente në jetën e pasosur. Të gjithë njerëzia dhe farefisi për të larguar hidhërimin i thanë: "O i dashur ynë dhe mbreti i gjithësisë, lartësira dhe bukuria janë për ty, që me këtë rast po lë jetën këtu me Jezitin. Shpirtrat e profetëve kanë ardhur këtu dhe të presin sipas qëllimit që keni dëshiruar dhe kjo dëshirë po të plotësohet." Imam Hyseni, kur i pa të gjithë njerëzit që qëndrojnë në fjalë dhe gati të vdesin për të, bëri lutje tek Zoti dhe zemra ju gëzua mjaft. Nga fisi i tij Abdullahu i biri Muslimi Kailit, kërkoi lejë të dalë në shesht e luftës duke thënë: "Ti o dritë e syve të Hazretit Muhammed, me lejen tënde unë jam nisur të vete në parajs dhe Muslimit i shpije të falat tuaja, prandaj të lutem, mos ma vononi lejen." Pas shumë lutjes që i bëri Imam Hysenit, më në fund mori lejen dhe doli në sheshin e luftës. Me trimëri të madhe bënte rrotullime me kalin e tij, sa që nga patkojt ngrihej tymi deri në qiell. Ymer Saadi sapo e pa, ju tha ushtarëve të tij se ky është nga fisi i Hashimive. Sikur të mos ju kishin prerë ujë të pijshëm këtyre dhe kafshëve të luftës, një nga
këta 100 prej nesh do të vriste, por nga që kanë etje të madhe janë dobësuar nga trupi dhe juve ju ndihmon shpata e mprekt. Ndërkohë, prej ushtarëve armiq, doli Kidame bin Kirane, të cilit Ymer Seadi i thot, vetëm ti Kidame i jetrim dhe i Zoti që t'ja marrësh jetën këtij Hashimimi. I mallkuari Kidame u gjend kundrejt Abdullahu dhe kur ky u nis me trimrin e tij të shquar që ta qëllonte, ai lik bëri një dredi që t'i ik ta shtjera ata në Grack. Më në fund nga që Abdullahu ishte jetur për ujë, ai i mallkuar gjeti rastin dhe goditi me bajonet. Abdullahu ja rëmbeu me njëherë nga dora dhe me një të hequr shpate, ata armik e dërgoi në skëter. Si vrau atë, ai i mallkuar i mori kafshën e luftës, hypi, ndërsa kalin e tij e liroi të shkonte tek shokët e tij. Doli përsëri në fushën e luftës, ushtarë armiq sapo e pan, u trembën dhe u larguan. Në luftime sipër Abdullahu vrau edhe një nga gjutantët e Ymer Seadit, të quajturin Sali bin Mesari, dhe prap u kthye në mes të dy ushtrive duke pritur luftëtar për ndeshje. Të mallkuarit ushtar Jezid ju vërsulën në grup dhe i plagosën kalin. U detyrua të luftonte këmbësor duke u mbrojtur me guxim prej të ligjve. Nga plagët e shumta që mori, nga etja e madhe që kishte për ujë, ra tepër nga fuqia dhe i mallkuari Mevdal bin Muzahimi, i ram me shpat duke bërë dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pas këtyre fjalëve filloi luftën duke vrarë shumë nga ushtarët armiq, por më në fund edhe Xhafer bin Ukaili, i biri i Muslim Ukailit, ra dëshmor, pas të ndjesë e shpëtim për jetë. Si ra dëshmor Xhaferi me lejen e imamit hyri në luftë vllai i tij Abdurrahman bin Ukaili, pasi shfaqi tremërinë e fisit të tij duke vrarë shumë armiq, më në fund edhe ky ra dëshmor prej dorës së të mallkuarit i bin Yrve, pas të ndjesë e shpëtim për jetë. Pas i ranë dëshmor dhe djemtë e Muslim Ukailit, radha ju erdhi djemve të Xhaferit Tajarit. Më parë, Muharemi i biri Abdullahu, që shërbente Imam Hysenit, tha: "Ti ja Imam Hysen që je i ndjerë në atë botë, më jep leje të dalë në sheshin e luftës, të marrë gjakun e muslimanëve të mirë, ndër ata të pabes. Në këtë rast fitoi përdallime. Si mori lej, hyri në shesh të luftës dhe tha këtë vjersh: Lavdi qoftë Zotit, me ikën hidhërimet dëshmor për të rënë me erdhën gëzimet, në udhën e besës dëshmor për të rënë me dëshirë të madhe nga herë kam qenë. Ashtu si kur zogu me sqepin e tij që mbledh thërimet nga toka hiqte me shpat armiq, duke i dërmuar e coptuar derisa dhe vetëra dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Auf bin Abdullahu, duke parë të vllain e tij të shtrirë të mbuluar me gjak me një dëshpërim të madh dhe pa marrë lej hyri në shesh të luftës dhe me njëherë vrasin e të vllajt të dërgoi në skëter. U kthye pas këtaj tek Imam Hyseni duke kërkuar ndjesë për mosmarrjen e lejes. Si mori uratën prej imamit, hyri përsëri në shesh të luftës dhe duke vrarë shumë të mallkuar, edhe vetë pas saj ra dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Pasi pinë shërbetin e dëshmimësisë djemtë e Xhafer Tajarit, radha ju erdhi djemve të Imam Hasanit. Abdullahu i biri Imam Hasanit, i cili ka qenë djali më i madh ndër fëmijë, mori lej nga xhaxhai i tij Imam Hyseni dhe hyri në sheshin e luftës. Si trim i rallë që ishte, armiq tuf i dërgoi në skëter. Ka vrarë prej tyre deri në 180 vet, duke ju futur tmerrin që të mos kish guxim askush t'i dilte përpara. I bëri që asnjë nga ata të mos kishte kurajën të luftonte më. Më në fund ushtria armike vendosi që të mos si dilte asnjë në shesh për të luftuar derisa në atë të nxehtë të diellit ky trim i lirë të vdiste vetë nga etja e madhe për ujë. Por Abdullahu më nuk qëndroi, ju vërsuli Ymer Seadi drejt për drejt dhe ai mallkuari me të shpejti i friksuar. Abdullahu si vrau disa armiq Shamas, u kthye prap në shesh të luftës. Bakteriu i biri Ymer Shamit, i tha Ymer Seadit: "E çfarë njeriu i poshtër qen ke ti që i ikën prej një ushtari?" Ai turpëruar i tha: "Unë jam komandanti juaj, po të vritem unë, e gjithë ushtria quhet e vrarë dhe shpirti më është i dëmshur. Ti po mendove se jetrim, ja ku është sheshi, dil dhe provoje veten." Bakteriu nga këto fjalë mori fuqi dhe me 500 ushtarët e tij erdhi karshi Abdullahut. Nga ushtarët e Imam Hysenit, Muhammed bin Enesi, Esad bin Dejani dhe Feruzan me vlla Hysenit i erdhën në ndihmë Abdullahut. I pari doli Feruzani kundrejt bakteriu dhe filluan luftën. Duke luftuar Abdullahu bin Hasani, u vërsul si luan dhe me 500 armiq që luftonin kundër këtyre 4 trimave, u thyen dhe u shpërndan. Ymer Seadi dërgoi Rebian me 500 ushtarë të tjerë në ndihmë, kështu që numri i armiqve arriti 1000 vetëm kundër 4 burrave dhe përsëri nuk ju bën dot ball. U thyen keqazi dhe u shpërndan.
Thuhet se Ymer Seadi ka thënë, unë nga Feruzani atë ditë kam parë një tërëmëri të madhe sa nuk mund të thuhet me gojë. Sikur të mos ishte etja e ujit e që i mundonte ata, e gjithë ushtria ime nuk mund t'ja delte më me ta të luftonin. Prej Feruzanit, 130 të mallkuar mbetën në vend të vrarë me mizrak dhe 127 të tjerë nga shpata e tij. Prej plagëve të shumta që kishte marrë u bë si trullosur dhe u përpoq të kthej prapë tek Imam Hyseni. Por Osman bin Mevdali i ra nga pas dhe e rrëzoi nga kali. Ashtu këmbës siç ishte përsëri luftonte me furi. Kur e pa shoku i tij Esed bin Dexhani në rrezik jetë Feruzanin, menjëherë la vendin e tij ku po luftonte dhe e ktheu kalin drejt tij. Sa po e rëmbeu Feruzanin nga duart e armiqve dhe deshi që ta nxjerrë nga sheshi i luftës, nga pas ja mbriti Bakteriu duke qelluar disa herë me shpatë ndihmuar dhe prej të mallkuarit Erzak, e bën Esedin dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Abdullahu, i biri Imam Hasanit, luftonte me shith Rebian dhe kishte marrë 70 plagë. Gjaku i rithte si krua, por ai s'deshi t'ja di sa po ja theu shpat në shithit, erdhi në vendin ku po luftonte Esedi me Feruzanin. Vështroi që Esedi kishte rënë dëshmor dhe Feruzani ishte plagosur rënd i shtrejt për tokë. Menjëherë ushtarët e Bakteriut i shpërndau dhe Feruzanin e mori. Kur po arrinte afër ushtarëve të tij, kali që kishte hipur prej plagëve të shumta që kishte marrë mbeti pa fuqi dhe nuk lëvizte më nga vendi. Ai zbriti me të shpejt nga kafsha dhe Avniu i biri Aliut, kur e pa në këtë gjendje i solli një kal tjetër. Duke ardhur së bashku i mjeri Feruzan nuk duroi më, por gjatë rrugës dha shpirt, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Abdullahu i preku shumë prej ndarjes së Feruzanit e uli kulmin e tij me kujdes në tokë dhe u kthye përsëri në sheshin e luftës. Shpata e tij ju kishte dhënë një tmerr të madh armiqve saqë nuk guxonte njeri të dilte për të luftuar. Ymer Seadi dërgoi Yusuf bin Akxharin dhe ky mbeti vrar nga dora e Abdullahut. Pasi doli Tarik bin Abdullahi, por edhe këtë e dërgoi në skëter. Pasi vrau 17 të tjerë ushtar armiq, u kthye tek Imam Hyseni duke thirrur: "O xhaxhai im i dashur, kam etje." Imam Hyseni i përlotur ju përgjigj: "Bëj durim o dritë e syve të mi se për së shpejti ke për të pirë ujë të ftohtë të lumit që u therr në parajs." Abdullahu me këtë si hariq me qëllim që të bjerë dëshmor, u kthye në luftë. Por këtë radhë Ymer Seadi dërgoi kundër tij 5000 ushtar të mallkuar, të cilët e rrethuan dhe e morën në mes djalin e bukur të Imam Hasanit, duke goditur nga çdo anë, duke i dhënë plagë të shumta. Abaz Aliu dhe Avni Aliu ju sulën atyre kriminelve dhe Abdullahu e morën nga dorë e tyre. Kur po e shpinin tek Imam Hyseni, Myhal bin Zehiri me një të rënë nga pas e bëri dëshmor, pas të ndjesë shpëtim për jetë. Abaz Aliu me njëherë e zuri atë të mallkuar dhe ja preu kokën me shpatën e tij. Hamza bin Mihaili, kur pa vrasjen e tij atit Jusul Abazit për të marrë hakun, por Avni Aliu i erdhi në ndihmë Abazit duke vrarë edhe atë faqezi. Pastaj e ngritën trupin e Abdullahu dhe e sollën pranë çadrave tek njerëzit e tyre. Fëmijët kur pan trupin e tij të vrarë të mbuluar në gjak, qanin me ngashërim e hidhrim zemre, sa që vajtimet arritën kulmin e qiellit. Kasëmi i biri Imam Hasanit, një djalë i ri tepër i bukur, por si në një lule e sapo mbirë në kopësh, kur e pa fatkeqësinë e Abdullahut, u hidhrua shumë. Nuk qëndroi dot më, por shkoi tek Imam Hyseni dhe i ra ndërkëmbë duke ju lutur: "O i dashur dhe i pëlqyeri xhaxhai im, më jep lejë të hyj në sheshin e luftës e të marr gjakun e vllajt dhe me këtë shpatë ju jap përgjigje atyre të mallkuarve." Në kohën kur ky po kërkonte lejë, fëmijët dhe motrat filluan të qajnë me të madhe duke i thënë se neve s'mund ta durojmë dot ndarjen me ty. Nga ana tjetër Imam Hyseni i thoshte: "O dritë e syve të mi, ti je një dhuratë e vllajt dhe emri im i madh i tij mbahet me ty. Si është e mundur të jap lejë?" Nga mosmarrja e lejes për në luftë, Kasemi u hidhrua shumë. Thuhet se Kasemi në asnjë mënyrë nuk arriti të merrte leje dhe u helmua tepër. Më vonë erdhi në mendje që kur vdiq Imam Hasani, i kishte shkruar një nuskë dhe ja kishte lidhur në krah duke porositur: "O Kasem, në kohën kur do të biesh në brengë hidhërime, hape këtë nuskë dhe vepro si kundër thot ajo." Ky atë nuskë e lexoi në një vend të fshehur dhe në të ishin shkruar këto fjalë: "O djali im Kasem, porosia ime është kjo që kur të bjerë Imam Hyseni në rrezik, në jetë në fushën e Qerbelas, mos e kurse as pak shpirtin për të dhe mos u largo prej tij." Kasemi atë nuskë ja tregoi Imam Hysenit, i cili sapo e lexoi filluan të rridhnin lotët nga syt. Pastaj Imam Hyseni i thot Kasemit se
Edhe unë nga Imam Hasani kam një porosi, por nuk desha të ta them. E zuri Kasemin përdore dhe e futi ndër fëmijë. Atje u ndodh Avniu dhe Abazaliu. Imam Hyseni ju thot, filan çup, vishe e mi robat e nusëris, stoliseni dhe masillni këtu. Ata i sollën nusën e veshur dhe Imam Hyseni mori dorën e nusës e bashkoi me dorën e Kasemit duke u thënë. Sipas porosisë së Imam Hasanit, ja Kasem, këtë nusë po ta dorëzoj me kuror. Dhe si bëri dorëzimin, Imami doli jashtë bashkë me të tjerët. Kasemi dhe nusja kur po shikonin bukurinë e njëri tjetrin dëgjuan zërat e armiqve që po thërrisnin për luftë. Kasemi me njëherë u përgatit për në sheshin e betejës, sado që u mlodhën të gjithë fëmijët e rreth tij duke qarë, duke i thënë se ku po i linte nusen dhe po shkonte për në luftë, ai për lotur ju përgjegj. Xhaxhai im po digjet në luftë dhe unë, si mund të gëzoj me nusen, martesa ime ngeli për natë jetë. E mira nuse, me rënkime me të qari i tha. Në ditën e pastajme në cilin vend do të gjej dhe çfarë shenjash do të kesh? Ai ju përgjegj. Do të më gjesh në shërbim të Hazretit Muhammed me petka të coptuara dhe kësisoj me lot ndërsyu për cuall dhe doli në shesh të luftës. Të gjitha gratë dhe fëmijët filluan të qarat me zë të lartë. Imam Hyseni kur e pa që Kasemi kishte dalë për të dhënë shpirtin, u hidhërua tepër dhe sado që u mundua ta ndaloj, ky nuk e dëgjoi. Më në fund i ngjeshi shpatën e tij dhe e nisi për në luftë. Kasemi kur filloi luftën, vinte për qark armiqve dhe foli këtë vjersh. Unë jam Kasemi, biri Imam Hasanit për Imam Hysenin, s'kam dhëmbjen e xhanit, jam një mik me bez dua, perëndin dua nga Hyseni veç kënaqësin. Sulmoi vrullshëm mbi ata armiq dhe kushdo që i dilte përpara i shkonte në shpatë. Më vonë u vërsul që të vriste Ymer Seadin, duke i thirrur, o i mallkuar e keqbërës, kaq musliman të pafajshëm i vrave dhe nuk po sjell pendim që të heqësh dorë, a nuk të erdhi koha vallë që të kesh frikën e Zotit? Ymeri ju përgjigj, o djali Imam Hasanit, a nuk është mjaft edhe për ju që të hiqni dorë nga vrasjet dhe t'i bindeni Jezitit? Kasemi i thot, ujtë e lumit e Ufrat është i lirë për të gjithë krijesat, vetëm për fëmijën e Hazretit Muhammed e keni ndaluar. Nuk ju shkon ndërmendetja që keni për të hequr në atë fushën e asaj jete? Po fjalët e Kuranit përse nuk i përmendët asnjëherë? Ymeri si dëgjoi ato fjalë, fytyrën e tij të keqe ktheu nga ushtarët dhe ju tha, ky është Kasemi i biri Hasanit, i vetmi trim që ka rrjedhur nga fisi i tij. Nuk kishte fuqi njeri të dilte më në luftë, prandaj vendosën që ta sulmojnë e gjithë ushtria së bashku. Menjëherë u dha urdhër t'i bien daulleve trompetave më çdo anë, kështu t'ja prishin mendjen me qëllim që të mposhtet. Nga ky sulmi menjëhershëm Kasemi u befasua me të mallkuarit kalorës e këmbësor të përgatitur mirë, u nisën drejt tij duke marrë në mes. Harqet i vinin por si shiu për Kasemi duke mos ju trembur syri fare nga kjo mizëri ushtarësh, me një të vërsulur që bëri, të gjithë i shpërndau. Ymer Seadi i thot Erzak Shamit, kryetarit të ushtrisë së Shamit, ti për kohën e sotme je në vend të Jezitit, ç'ndalim është për ty që të mos heqësh Kasemin nga faqja e dheut? Erzak Shami me krye lartësi i tha, unë jam i Zotit që të mund 1000 vet, sa për këtë djalë nuk e hedh nderin poshtë. Ymeri i thot, ky djalë është nipi Hazretit Muhammed, djali Imam Aliu dhe Imam Hasanit, sikur të mos ketë etjen për ujë, me këtë nuk është e mundur të luftoj një botë e tërë. Erzaku i thot se si shumë e zgjatë fjalën, por unë kam 4 djemë që janë të shpejtësiera, po t'i them njërit prej tyre, ma merr atë djalë e ma sjell mua këtu. Ai faqezi i pamend dhe i dal nga rruga e drejtë, dërgoi djalin e madh në luftë, i cili qëndroi përpara Kasemit, e qelloi me shpatë, por Kasemi e ndaloi dhe ja ktheu goditjen, duke rrëzuar menjëherë nga kafsha. Si i preu kokën, e zuri për flokësh duke shëtitur në përfushën e luftës. Kërkoi tjetër njeri të dalë dhe pas pak atij, hyri në luftë djali i dytë i Erzakut, por edhe atë përplasi të vrarë. Pas t'i dolën me radhë dhe vëllezërit e tjerë, të cilët u vranë si të parët prej shpatës së Kasemit. Kështu që i dërgoi të 4 në skëter. I mallkuari Erzak, kur pa që pak kohë para syve të tij dhe prej dorës së Kasemit ju vranë të 4 djemt, doli në fushë të luftës si një kuçedër duke sharë me fjalë të ndyra. Kasemi i thot, o Erzak, të kujtoj se hidhërimi yt është shkaktuar nga vrasja e 4 djemve, por duro pak se dhe juve do t'u ashëroj plagën e do të bashkoj me djemt. Imam Hyseni që ndodhej përpara tendave, duke vështruar se largu Kasemin kur e pa Erzakun në sheshin e luftës u dëshpërua tepër dhe u tremb, sepse e dinte që ai në trimëri ishte me famë, ndërsa Kasemi ishte djali i ri, i djegur për ujë dhe i munduar tepër nga të nxehtit. Imam Hyseni menjëherë ngriti duart lart dhe ju lut Zotit që ta nxjerrë Kasemin fitimtar.
Erzaku i mallkuar e sulmoi Kasemin me shpat me lloj-lloj mënyrash delparake, por Kasemi apriti çdo sulm dhe të dy kanë bërë një luftim shumë të rept. Më në fund, era e fitimit filloi të fryjë në favor të Kasemit, i cili gjeti rastin të bjerë dhe rrëzoi nga kali Erzakun. Menjëherë i preu kokën dhe duke nxituar erdhi tek Imam Hyseni me këto vargje në buzë. Për nderin e besës hipur në kal, ja Imam i ndjerë që nuk ke hal, kush të bie pas ty është dhe i bindur, të di besimtar se ti je i ditur. Lavdi qoftë madhit Zot, që ja mbrita shkallës së lartë, të jem i bindur i yt e t'jap jetën për ty. O ti që shpërndan ujtë e qeutherit, mu tha gurmazje ka metje të madhe. Sa herë që dua ujë për të shuaretjen, ai më tregon lotët që më rrjedhin prej syve si rëke, dhe herë gjakrat që më rrjedhin nga trupi si krua. Shpat e armikut s'po më lë të qetë, vallë si do të bëhet puna jon. Imam Hyseni dëgjoi këto fjalë përvoluese të Kasemit dhe kur e pa që gjaku i shkonte lum me lot ndërsy i thot: "O dritë e syve të mi, po i arrin lumturisë së përjetshme, prandaj shkoj për cillu dhe një herë me gratë dhe fëmijët, jepu lam të mirën e fundit." Kasemi sipas urdhrit të Imam Hysenit shkoi pranë fëmijëve, të cilët ju mbëshollën përreth dhe kur i pan plagët filluan të qajnë me të madhe. Në çast i erdhi dhe e shoqja që kur e pan atë gjendje, u shtrin ndërkëmbë me vajtim. Kasemi me lot ndërsye me zemër të djegur, u nda prej fëmijëve për të fundit herë dhe nga ana tjetër, i shkrumbuar prej idhjes madhe, mori përsëri lej për në fushën e luftës. Gjandarjes me gruan prej hidhërimit qau me këto fjalë: "Ç'është kjo ndarja ime, moj bote shkret për fëmijën time mbetur rob për jetë, lipset që të ndahesh ti nga njerëzia dhe të heqësh mundime aq shumë të këqija." Trimi me zemër të coptuar sapo hyri në luftë, menjëherë sulmoi të rëmbente flamurin e Ubejdullahut, kështu me gjithë fuqinë që i kishte mbetur u derdh në zemër të ushtrisë armikut, por ushtarët këmbësori pren rrugën. Gjatë luftimit me ta, tregoi se i larti Kasem u plagos me shigjetën e hedhur prej Merseadit dhe më pas Shit bin Evhiu e goditi me shpat duke rrëzuar nga kali. Kasemi kishte marrë 27 plag, nga secila prej tyre rrithte gjaku si krua dhe ashtu i likshtuar në trup thiri me zë të fortë: "Shpëto mo xhaxhaim se më arritën." Imam Hyseni nga ky zë u helmua tepër, ndaj menjëherë me shpatën në dorë hyri në sheshin e luftës. U vërsul mbi ushtrinë armike duke i shpërndar, por nga lart pa Shit bin Evhiun, që kishte hipur mbi trupin e Kasemit dhe mundoi t'i priste kokën. Me shpejtësi si rufeja u afrua dhe me një të rënë shpatë i preu kokën të mallkuarit Shit, pastaj mori trupin e uruar të Kasemit duke sjell pranë çadrave. Gratë dhe fëmijët kur e pan në atë gjendje të plagosur e të mbitur në gjak, filluan të qartë vajtimin me të madhe. Kasemi, me aq pak gjallëri që i kishte ngelur hapi syt me vështirësi, vështroi të dashurit e tij dhe buzëqeshi me fytyrën e bukur si trëndafili duke dhënë shpirt. Shpirti i tij i bekuar fluturoi për në lulishten hyjnore, pas të ndjes e shpëtim për jetë.